Fredi Belerin. Ne do të jemi më vonë për t'i ndjekur se si do të shkojë kjo seancë nëpërmjet koleges tonë Keti Banushi. Fredi Belerin në këtë seancë kërkon leje për betim. Kjo është seanca e radhës në fakt për kryetarin e zgjedhur të bashkisë Himarës, i cili bën sërish një kërkesë për t'u betuar si krye bashkiak i Himarës. Kam Keti Banushin. Përshëndetje Keti, çfarë pritet ndodh sot në këtë seancë? Ndërkohë nuk e di nëse është e vërtetë, është paralajmëruar dhe një protestë edhe e anëtarëve të Omonios përpara gjykatës sot? Përshëndetje Nertila, të është seancë e radhës, ku zoti Beliri, siç kemi raportuar dhe më herët, ka kërkuar në lejet posaçme në mënyrë që të betohet, pra kanë qenë avokatët mbrojtës që janë drejtuar të qita shkallëve të gjyqësorit, madje dhe gjykatës së Durrësit, pasi ai ndodhet i arrestuar në burgun e Durrësit, por të gjitha gjykatat e kanë refuzuar në fakt dhe më pas ka qenë gjykata e lartë që ka ka përcaktuar si gjykatë kompetente gjykatën e posaçme. Është edhe i njëjti trup gjykues që po shqyrton dhe çështjen në themel, i cili duhet të dalë me një vendim në lidhje me kërkesën që ka bërë zoti Beleri, një kërkesë e posaçme si quhet nga ana e avokatëve, në mënyrë që ai të betohet dhe më pas të rikthehet sërish në qeli deri në përfundim të procesit gjyqësor. Në fakt prokurorët e posaçëm kanë qenë kundër kësaj kërkese, siç kemi raportuar, ata kanë pretenduar që në kodin e procedurës penale është e përcaktuar, janë përcaktuar rastet kur merret leje të veçanta, të cilat janë në rast vdekje, në rast sëmundje ose në rast provimesh. Dhe nuk është në asnjë rast ky përcaktim që kanë bërë avokatët e zotit Belerit në mënyrë që të betojnë, pra nuk gjen një në kodin penal nuk përcaktohet një kërkesë e tillë ose një rast e tillë që mund të jepet leje posaçme. Gjithsesi, ditën e sotme seanca është tyrë për të bërë një verifikim nga ana e drejtorisë së përgjithshme të burgjeve se kur është refuzuar kërkesa e fundit e bërë nga Beleri dhe më pas ndoshta gjykata duhet të rishet për të shpallë një vendim në lidhje me këtë kërkesë. Por sa i takon kodit të procedurës, në raste të rralla është gjykata që jep leje, por gjithmonë është e përcaktuar që është prokuroria ajo që jep leje të posaçme për të burgosurit. Në rastin konkret, avokatët janë drejtuar gjykatës, pra edhe kjo është një praktikë e parë që ndodh të paktën në juridiksionin e gjykatës së posaçme dhe duhet të shihet dhe vendimi që do të marrë trupi gjykues. Sa i takon njoftimit për një protest, pra është një njoftim që i cili është publikuar në rritet sociale ku kërkohet të gjithë qytetarëve të Himarës dhe qytetarëve të tjerë pra nga Omonia që të jenë të pranishëm përpara gjykatës së posaçme në orën 14 pikërisht në momentin kur do të jepet kur do të bëhet dhe seanca për zotin Beleri. Ndërkohë nga ana tjetër Keti pritet të jetë vetë zoti Beleri sot apo ende nuk dihet. Pra nëse do të jetë në seancë apo do të jenë vetëm avokatët e tij. Jo vetëm zoti Beleri, siç kemi raportuar që është gjithmonë i pranishëm në seancë, por dhe nuk ka munguar në asnjë seancë as ambasadorja greke dhe përfaqësues tjerë nga ambasada greke, ata kanë qenë gjithmonë të pranishëm, madje edhe kur seancat janë zhvilluar në orë të vona dhe ato kur janë zhvilluar në orët e para të ditës, pra kanë qenë gjithmonë të pranishëm dhe fakti që është njoftuar për një protestë, padyshim që do të ketë edhe përfaqësues nga ambasada greke, por edhe nga mediat greke, në të paktën në seancën e fundit ishin 4 përfaqësues nga mediat greke, të cilët ishin të pranishëm gjatë gjithkohës në procesin gjyqësor, madje kanë bërë dhe raportime nga ana e gjykatës së posaçme, gjë që ndodh rrallë në këtë gjykatë për shtetas të kësaj natyre. Pra, ka një interesim të madh kryesisht nga mediat greke, por dhe nga ambasada greke, pasi ambasadorja siç e theksova ka qenë e pranishme në të gjitha seancat që janë zhvilluar në gjykatën e posaçme në lidhje me zotin Beleri. Mirë, faleminderit Keti Banushi, do të jemi sërish me ju në të tjera lidhje të drejtë për drejta në orët në vim. Shkojmë tani në një hapësirë të shkurtër publicitare, kthehemi më njëherë pas pak me të tjera zhvillime dhe lidhjet tona në Koreal.